Afrimi i stinës së nxehtë e bën edhe më alarmante situatën mjedisore në vend. Një pjesë e zonës së plazhit përballet ende me një situatë të rëndë mjedisore, ku plerat dhe pislloku nga kanalet e hapura po kthehen në vatra infeksioni për banorët e zonës. Pamjet e këtij kanali flasin më shumë se çdo koment i yni. Banorët janë të detyruar të jetojnë mes këtij realiteti ku era e rëndë e këtij kanali kundërmon kudo. Nëpërmjet Adrianet ata shprehin një sër problematikash me të cilat përballen çdo ditë. Ne kemi disa shqetësime. E parë njërë është kanali këtu që shikoni, që është kanali uret e zeza. E tash është, akoma nuk e ka hyrë për vapa, po kur fillon vapa, këto shtohen pislliqen, minj, miza, mishkonja, çfarë dushti. Era shikoj vetë herën, tash nuk bën dot frym. Pa lën ver, e para. E dyta kjo rruga, që s'ka ngel shumë fakt, se ca puna ne i kanë bërë një 500 metra, një shipo po të biri, kjo jo vetëm që mbytet, po gjithë uret e zeza vin mrapsh. Pra duhet të rregullo rruga duke bërë me kanale. Se pa kanale prap sa bën shumë punë. E treta, plerat. Tashi është mirë, sot që keni harë dy në fakt, sot i kanë marse, vini, i jenë dy ditë. Po gjatë verës, që të shtohen shumë, ato mushën mërë atë ditës, të pak të duhet të vinë dy herë në ditë, po sikur një herë në ditë sikur të vinë, e para. E dy të nga bëjnë një murë, që të bëjnë vetë, në hapin leje, se bëjnë me lekët tona si palat, të rethojmë që ka të plerat që mos në hapin, se në hapin një herë, po të fryjë gjithë plerat në fin dritare. Aroma, miza, të gjitha kjo. Dhe nuk besoj se ka problem bashkia, që, se nuk ka, ai kamionë që vjen i hudhin kështu plerat në tokë, i morim lopat, i hypim prap. Pra plerat bini në tokë, ndosin me ambientin pasaj. E mira është pas një makinë, që të viti mori ato koshë, nuk besoj se kushton shumë ajo. Kjo situatë që shikojmë këtu, sa e dëmton imazhin e një zone turistike siç është kjo? Ja zgjoni shumë se këtu po të ketë imazh i mirë. Të ku ta gjenë suedez, gjerman me këtë klimë që është tashi, ato vinë pagunë se kanë problem fare dhe edhe nata, shpenzojnë shumë lekë ato për këtë gjë. Se këtë klimë duan ato. Po kur vinë, kur shohin plera, e kanë tmerr. Ka marrë shpinë, kam gati 15 vite me kanë. Këtu mytesh, ja rrugët, plenat, ajë, ke gjithë, e herë plunë me shumë këtu mytesh gjithë. Nuk do të ndimër pa qizme këtu, do në marrë 2-3 palë qizme. Së dhe parqelë, kalamajnë punë, për shenë, gjithë kjo rrugë, të shenë zonë turistike, duhet me eshtru i qikëte, të shikoj dhe qeveri, ja, bashkia gjithë. Ju e keni ngritur zërin për këto shqicim? Po, gjithë, kemi shku, ne. Ju e shpëllati parë që është bëhtu, tartari. Tu sa e bie, edhe në nivel. Si me rrugën e një është po, është farë. E mytë është me qizme. Pasur interesime nga bashkia? Të shi ka nërë dhe ja e shtrunë dhe aty, edhe pritë copë rrugë për 200 metrë e galonë të. Lëgurit e mo, shive vetë. Duket vetë, duke është nevojë dhe thësh për të folur. është një kanal që ka vite që rrinë ashtu. E janë të gjithë betërinët ato, ose ujë dhe zezët dhe ardhën aty. Të shimë e rritin e temperaturëve, besoj se situata bëhet mërë. Sepse këtu bëhet miting me miskojnët. Të kuptohme të gjithë. Ne i bëthire bashkise, ku që ka ndorë, të vinë, të shojnë, e të marrin masë për këtë. Këtu njërë pisliku mamë, nuk alohet, vetë jam smurë. Kam një japë që ka ndalë ka spitali, biles nuk mund të rritë dotë. Ju lutem bashkisë, ku që ka të mblokoj kanalit, të regulojt, urat e qa janë këto drejtë. Ky kanali hapur, sa ko ka që është në këtë gjëndje? Ka shumë. Ka shumë kanali. Edhe bilet qive janë edhe ujrat të zezë këto. Skandaloza është. Të themi të mamë në drejtë, skandaloza është me hënë. Nuk gjenë do të rëhatë, mi fanë, asë këshpia, asë dytarë së hapim, asë derë së hapim. Zonë turistike, zonë turistike. Bitë gjitha zonë turistike, me herë që shkëgjim. Banë herë këtu. Banë herë, sa e dëmton imazhin e një zone turistike kjo situatë? Shumë e dëmton për zotin. Shumë e dëmton. Vin turista në këtë zonë? Vin po shumë pak. Shumë pak vin. Për shkak të gjendjes? Për shkak të gjendjes, si se shikoni vetëm janë. Të mendosh se ky realitet është ulur këmkryq në zemër të një zone turistike siç është zona e plazhit, situata bëhet edhe më serioze. Edhe pak ditë andaj nga çelja zyrtare e sezonit turistik. Dhe situata duket se ka mbetur në vend numëro, me të njëjtat problematika që u mbyll dhe sezoni i kaluar, duke dëmtuar rënd imazhin e një qyteti turistik siç është Durrësi.